Vajza 19 vjeçare mbeti i bllokuar brenda banesës përfshirë nga flakët, shqiponjat e shpëtojnë. Si është gjendja e saj? Një vajzë 19 vjeçare është shpëtuar nga forcat shqiponja pasi banesa e saj u përfshi nga flakët. Ngjarja u regjistrua në rrugën Salini Vica, ku 19 vjeçaria mbeti e bllokuar brenda në banesën që po digjej. Njoftimi, shërbimet e komisariatit policisë numër 1 bashkë me shërbimet e sektorit të forcës posaçme Shqiponja kanë shkuar më njëherë në adresën e dhënë dhe i kanë dhënë ndihmën shtetasës e dhënë 19 vjeç, e cila kishte mbetur e bllokuar brenda banesës që ishte përfshirë nga zjarri, thuhet në njoftim. 19 vjeçaria ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Nga të dhënat e para dyshohet se zjarri ka rënë si pasojë e një shkëndije elektrike.